sidomos kuvet funit që ka një farë përpike ka njëherë me, se më thonë, me kriju një farë dileme se a është zoti shqiptar, a është islami, kulturat. Shini, unë mendoj se gjdo njëri që pretendon se është verzioni përfundimtar i praktikimit islamit e ka shumë gabim. Islami është një fe me mësime, parime, orientime të caktuara që kanë aftësi dhe fuqi mungjiz me kulturat ndryshme. Edhe tash, kur po thuti islami i në Iran, në Turki, islami në trojët shqiptare, dhe mënë, ka nuancat ndryshimit, me gjitha e është një islam. Unë mëne që kjo e parqet madhështin e vlerave islame, që një farforme, që ato vlera, ka një far elasticiteti, ka një far aftësie mu ambientu me kulturat ndryshme. Edhe tash, tavani kulturor i në shënjë është i nalt, dhe më thonë, qasë nalt e ngrit edhe islamin. Edhe prandaj mendoj se shumë rëndësishme, njerës që i qasin islamit, qëfar kulturë, qëfar niveli kulturor kanë, nëse ta kanë nivel kulturor nalt, dhe më thonë, ata paraqesin, ose, që më thonë, vlerat e fesë në gjizën, ose mishruhën shumë perfekt me qëto vlera, që për shembull iranianët kur e kanë pranuar islamin, nuk ka diskutim që ata iranianët kanë pas kulturë, perandorie, domethënë traditë, po. Edhe nuk është se ata nuk, domethënë nuk kanë pas një farë çësie të vetën për kitazin me qëto vlera. Dhe kjo është madhështia e vlerave në këtë rast. Edhe kjo në një farë forme e vërteton faktin që ka po folim. Domethënë vlerat janë konstante, po domethënë aplikohen format ndryshme në për botë dhe nuk janë krejt ngurta qysh i sheh dikush. Për shembull, na ka një herë për kena që dilemen, a duhet na islam, a turka, araba, përëndimo, na kena islam me kulturë shqiptare, dhe më thonë. Edhe na duhet me këngull në qëto, dhe më thonë, na duhet me kriju referencat tona, na kena që 600 vjetë hoxhelar shqiptar, edhe pse mos me ndërtu një diskurs të kulturës shqiptare në raport me fejnë. Edhe kjo është, si me thonë, islami me përvoj shqiptare. Edhe kur që s'ka të keqë, është shumë i pasun, edhe ma dje mund t'i dhamë dhe botës. Edhe s'ka nevoj në asë mu arabizu, asë mu turqizu, asë absolutisht s'ka nevoj, sepse kjo nuk e kërkën në asë një variant feja jonë. Dhe përëndaj përthamë, kjo është madhështia fejës. Sot, islami po arrinë, dhe me thonë, mu integru në shoqënit përëndimore. Sa do që dikush mund të përplasit civilizime islam, civilizime përindur. Tarek Ramadan dhe të të shumë bukur i mërë. Mendojnë që është problem shekullin e 21 me full për përplasit qytetrimesh me gjithë të përziri që i ka bota.